Mirë se ardhët njerës, unë jëmë Graniti, edhe sot jeni rikthyer me video në rolë. Sot kena me bo një video ku kena me lu me tre lojtarë cilë pisheni për ball meje. Êshtë Sigo, që nuk ju pritet, nuk o ka ju pritet me fillu me lojën. Masën e është Elisoni që është konon në video në kalume. Edhe për funde kena Agonin që u boj Dukati, dojna me që me ndru për hacker. A? E njerë që kojmë Agoni. Okej, që është për mene po të mëndon, këta janë tre lojtarë cilë kina me lu sot me ta. E qka kina me bo është me lu prop hunt. Prop hunt besej veshe deni qka është, për juve që se deni kina me lu paga shumë me thonë mshiftas. Ku dy lojtarë kina mu mshift, dy kanë me tentu me kërku njën i tjetën. Kështë që pa humë bërko, për ju, për ne, për gjithë. Ship Gaming me prop hunt. Shkojmë. Okej, ta është kena fillu edhe që është përmëni me po jena unë edhe Elisoni bashkë edhe kena me lu këndër Agonit edhe Sigut. Kjo është loja port, në është tanë loj tjera në bjën dryshe, kështu që e shumë. Për momentin, jena të e prit me kalu edhe 10 sekunda që mu hop dera, këta i kanë ku sta 10 sekunda për më më shef, edhe nëse më shefën mirë. O, më do këtë e posh. Se më i Sigur. Ta dhe më thonë më në... O, Elisam, se e bën këto bur? Tratar, ma. Qëllimi i këtyn vesh me mbledh coinsa. Këta... O, që pesha përbora. Që shtë, shtë, hypinajt. Që nga fëtë rrugë ndani. Nga se mur... O, shtet! Më sëra pësht? Jo. Qëke. Këtej pësht. Jo, që. E myta, agonin e myta. O, shtë me thoni nga para bashkë tash, apo? Nuk e dhjen. Zdi, sen, ku është, Stigo? Sig. O ja. Bëna na i zhurëm. Që vëllë që tu... O, beni. Sëtë. E, vrajtëm edhe. Këna hup edhe pëse i vrajta. Po, kanë morë shumë pik. Sa pik i keni mbledhjet? Dyja? Jo. Tre. Nja, ona. Dyja, Agonin, një Sigu, tre. Kurse të pik i vrajtë. Ok, një zerë për Agonin edhe Sigin. Ta shësh koha me... Me ik na, edhe na me mbledh pik, në fakt. Kështu që du me mërë diqka, së përdi ja me mërë diqka shumë të vogële, a diqka shumë të modhe. Së jam i sigurt. Vë që dhëtë me vendosë. Me shtë atur, vëtë mos jo athuj atyne. Mire ki. Oke, hajtë përdori një strategi që më ka funksionu zdi të erë. Oke, shkojna. U, sa mi. Agon, lejma që ta agon. Që të më do këtë ko pik, kështu që e morën me i herë. Një besik. Ku e mre pika? A, kështë ka po që kja. Për hajre, mërëm pika në forë. O, problem. Antonide. Mu ka afru shëmë ofër. Të falo. A di qysh, unë përbëj përsh për mle dhe sa ma shumë pikë që mëj. E mërë adhe një, kësmet. E mora? Përshkaj për tretën. Ko është mora? E mora tretën. Apo, shtë një. Ha, kena të fitu me edhe me nërkap. 6 copi kena dhe të një. Jo, si akom ide. Okej, me alë të e ban... Vesh pak, jo, me cëtër e lë. Ta është me me këshur gjithë ka. Gjore, Agonin, ma ka këtë i shpinën. Në që përdoa, më doa të i ka zu, të arru që jo kam njën. Në të një. Agoni ka ngat për që ta shmira. Nuk nash atë më pik para si vet Agonit. Kur shok ju me mjek? Merë, mlel pik, mlel. Sig. Boja. Jom tjeni do safe sa se akom i den. Po mu, nuk nash atë më pik. Veq unë duke ti ka më njadik. O, Agon, zdisha e të bo. Aaaa, kuku! Së mka ta lusha të para si ve mka pos. Pik, mi aftë ka mërë, da një vëqë jam të më shërë. Aaaa, i ka mërë qëta Agon qëta në. Më vrajti Agoni, ma më bëndë. So pik, thej kem letë, Elisan? Sa dush. Shumë. E kena të fitu me të sigur, të ata asë mos të diskuto. Në regull, peq. Po të gjithë të shtoshtë. E poshtë, unë prej sigut të poshti. U përqa. Më përqa prej sigut, kjo s'ka dalu, alo. Vëdjem, ja keni huq. A jem rana, digon, Elisan? E dita, unë të poshë prej sigut. Për masik, që pëtë kazaj, serizisht për masa, për masik, mojt. Kanë shatë. Qatje, drejt, jo, ma ndjot.
Qa ti atrej? Tu i fix, gajnit, gajnit. Okej, shkan të mojt, shkan të mojt. Jo bre, ecen nuk ka këtu offer, heq. Ko ashtë ashtu? Ec drejt, qatu, ec drejt. Thënd jo. Ec drejt stash. Kalio bre burta uj. O, më më... Ndjo, qatu hen, që qatu hen, zdi qa ko qëtu, qa kjo. Që të digona? Qëtu ju ka ik ma heret. E bo një vetën me këci. O, krau, ja... Da dhe një kojnë se është atë mrana, Elisan, kur të më është me morë? Qështu? Kumre? O, bravo, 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 bravo! Elisan! Qështu? Kaj, kaj! Elisan, shko mere qatë pikën, shko mere qatë pikën! Aaaa, deko! Edhe ju këna një mua edhe e fitum. Derin solo ja, se ku marru? Prej 5, derin 5. Granit, 19 pik! 19 pik! Njo me njo jena për momentin, kështë me loj, për me pik jena ma shumë prej 2 loj veqa në lujtë. Edhe pse jena barabart. Okej, tash e bojna qështë, edhe muna me i dalu që tash. Ja ku është njërë një t'i podi. Okej. Pesha, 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 a muna me gjush tash jo, t'kish bo me gjush tash. Për cjallë që atje ku pëshkan? Muna me s'me hup. Për qatje. Tjetër i te s'kam kuo njerë për njerë. U shdu këdhe i. Okej, u qelë, shkojmë, pëtin ku. Okej, pesha, që jo ka thënë. Edhe tjetër në po, shqitoj tjetër. Shqitoj tjetër, e mur kojnësin. Edhe tjetër jo që qatje. Pesha, peni. Qyke. O, të nga merë. O, e ku mba dhe vetër me kësit. Të one është. Qyke para meje. E roka, qa pak ja ku mjek. Po e mure dhe tjetër në pik. Po është bërë sa të mërë tjetër pik tani. E vrova agonin, e vrova për pak e të mërë pik. Qy nga të qyke. Të mërë pik, qyke i kalë tërti. Qa u bo mërë kështë? Qy. Eee. Qa u bo në. E të nga dy. E mërën prate. Dyna dy pik, vaj. Aj, sa kesh. Ama jena ma shumë me pik. Pëpën, total jena me pik mirë. 6-3, 6... Hajde, na e kena një loj ma pak, Kështu që tash koncentro me bërë shumë pik. Na shta përdur një strategji të emergjensës. Devis shumë që mos në shopin këtë. Okej. Jena për në shopin shumë. Okej. Na shta përdur një strategji të emergjensës. Ma, që nuk funksionanin. O, kum gabu. Jam para sive, s'kam ku me shku. O, me diti, jakum knoshëm, kejt kesh jem t'u i morë sanet. Shumë sanet mdoja jem t'u morë. Që ju glitqa, s'mune me bua. Elisan, nga, vish m'lel pik. Vish m'lel pik se m'ka shku plon një kesh. Ku ashtë? Okej, bravo, edhe shto. 2 pik i kom ledh, edhe përshkaj për tretën, na e marrë edhe tretën, sigurt. Bravo. Nash? Po, stetën. Rapoš. Qështu është? Kupi mërë qëtu ke? Elisan, ju mblëku. O, ju mblëku. A, dekam. U duf me dojnë jashtë, sa ajo kosh, ajo i dynë shumë damage. Kusht. Elisan, vish edhe një atë 2 pik më nëmë i mërë. Shko atje mrana në mëjsh, atje mrana e ki një pik. Edhe përse në shpeti ku jesht tash. Atje mrana, jam të shkuta e mërë. Qati, jo që pe këshur një video në mëndësisht, lej një koment nëse ke një qef edhe në tarmën me bënaj prop hunt. A mërë, se ke mërë pikëna? Po, e mërë. Okej, se tomë për delë alo. Fitore. Në regull. Fitore, prasë. Edhe një loj ka mit. Uff, sa para i në. Kushe fiton? Na, në total i kena 23 pik, ta i patën so. 18 a më pak? 11. Vesha? 8-3, po. Ju katastrofë. Okej, për cjalli shpejt, ka pëm shepën. Edhe 25 sekunda. Qërë kë? Okej, pepër cilë i kretë minë. Ta njësë pepër cilë ma. Sigo ku është? Pak a shumë alo e di ku a. Për sigon, mëna me gjeti sigon.
pikë e granitit, lem pun të fështira aty, të letë të dimo për vete. Po a? Qa, stash e shesh që shta bëj carry këtë loj. Pe. Stash ka i vras dytë për me janë. Jepi. Halo pikë s'kan morë për mdokët. Agoni me shumë gjosa a bashkë të dyrë. Po, jo kështu. Ku? Bravo? Agoni në ke proa? Okej, pas kanë mjetë 2 pikë. Peni, tënë. Tënë, ofër me jetikon. Shtu, qëke, e vrova. Qa ishë bo gota, qa ishë bo shtu? Parazim, a pe fitojnë anë akrejt? A dhe një lojër. E, fitum! Kjo ke fitoria, nuk e di se minuta është bo deri qëtash, nuk e di është ta mën për një video, a me bo edhe jo, edhe jo, një. Shumë pak, edhe një duke. Po tu që me bo edhe një akë, kështë që sumë bëm ko heq, shkojna edhe me një. Me kom për në bjen? Te shumë, ma kanë dërshu? Okej, me agoni një në këtë here, kështë që e lujnë edhe një. Sik, kujdes. Okej, sa shokëm. E të këshur. Qëratje, po pesha? Dytë pesha. Me pesha vesh njën. Po më shë abur mua. Dytë e kështë i po. Hajde, edhe 6 sekunda. Hajde, adat kings. Po më doke drejt në pikë jënë harrin. Për qëll i pikë ku po jekër, që u jekë njo, që këtë përpora? O e mërë dhe tjetër në qëtë? Të ka jupë nalt. Bravo. Sa fuck, sa dobet bre. Muna me gjithë tjetër në shpejt, mësë më ledhe në pikë. Ede. Sik, vetëm 2 pikë të duhem, vetëm 2. Që merë 2 pak në këtë round dhe kina fitu. Po 2 mora vorë una. A, mirë. Po merë sa ma shumë se do nga barazën marë vonë. Pa në mor një izat marë vonë. Sik, levez veç pak. Po e, to e të. Jo, tani. Kuja burë vec për gjithë. Para, sy ve ka goni, po qarë ma, agon qarë. A, okej, për mi është. Agon të stik, aga. A, që posh. Pesha. Stik, po si rritë të mojnë. O, te pik e akum bro, 1 meter prej pik të sukon largë. O, stik, po ti shkove i hynë të tyve mund mes, shkote një pik që a largë tyne. Okej, ta i kanë 4 në notë. Hajde. 4 me 2, nuk ka kesh. 4 me 2, pash më në nëmë. Katastrofë për ne. Tash. Agan, rrim fillim, rrë drejtë në IP që me njësë me pik me herë. Po është tjetërës. Oja, lema mu këtë djatës. Yes. Asha, vjo gjithë mund gjënë e leta mani për vetë. Edhe 8 sekunda. Agan, drejtë pik, sulme i pik. Në gati. Edhe pëti mu i në kesh. Po mos li që gati, apo se nuk ba jena. Më zvoj e i lagën. O, kukut së më ka dojt pika. Që ku është? Të pika. E granit, së t'ka ndalu. O, mi, ka pre granit. Hajde, cik. Njeri për rrisë për manin. Së për bona kur që esha, agarni, me njeri jam ka... ka i më ledhi pik. Oke, ka mora guni këtë pikën. O, veshët pikën shtë dhe... Më mora. E mora 3 pik. Vetëm 1 pik. Okej, 2 unë do. Agar, o vëse 1 pik më duhet. Come on, e mora vënë jo. Oh my god. Shi, edhe agoni e lesë kafteka si? 3 pik. Agoni gjollë plus, ha? 3 a 4 së plus, përdi sa e mora. Ndo këtë 4 a vëlla, po 4 a ndo të zri. Jo, 3. Agar, më në me imledhe ato që janë naltë. Mësh. Po di ka je. Po nis tek. Ide nuk e kanë ku jeti. Po. Zona. Ai, ç'ka. Ta bosh. Po çish të kap si shumë i vogël. Ah, çu se po çojmë. Ek. Ah, po, ok. Para si dia më. Okej, kena fitu. Më pas ti ta mora mos të pa dot, se kam ai im lesh. Me fitu kena fitu, jena 5-4 këta 3-3. Kështu që në total i kena 9 këta 6, jena të fitu benchën. Ako në duhet edhe një loj e mirë. Hall. Kujtes. Oke, hajde kështu. Oke, përshon një anë. Te shohëm, stash.
që ka pëndollu. Alo, asë njënë së pesha. Njënë pesha, që është? Po pesha, bënja me waypoint kur e shenë. Ate, që ate. Pëndollet jësë, shkaj. Nek, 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 ajup, shtë nëjtë ndogë të ka shkenë. Nuk e kun po sa ka shkaj, për përma mërmenja, sa nej nuk shkaj. Oke, bra. Gjallë 2 sekunda, njo, ecim, ecim, ecim. Që është ato? Që është ato? Që po bërë? Se mur, alo. Këtë pikën këtë e ka mërë, këtë e ka mërë, dikësh. Qëtë e Elisoni, për ma mërmenja? Jo, është nërë, nërë të është. Oke, si, ja kom përzi skinat, s'ku me ditë. Nërë të është e mërë edhe këtë kujnë e nërë. Ej, më se është. Uaj, gjeta. Aaaa, më zune. Dy ka mërë, Alkenz. Mërë dy qka. Ej, qëtë ka mërë të pikë, për masanej s'di ku ka shku. Hajde të shohëm. Na jep në info. A e një verë në i sen? Jo, shumë ljarë e kom e farpinu. Unë asë e se kom një bile. A më s'posha s'pik të uje kërka. Më s'ka i mrena? O, që kështë, që kështë para me. E mur pikën, e mur pikën mrena. Që kështë, o ka del? Dull? Po merë të bretë shumë buhë hamburger, bre. Bravo, defeat kena hup, të shumë që shumë rezultati. Ajde. Okej, halo. Halo, mira. Në mejt me 13. Fjera katastrofë. Shkojmë. Po më doka të du me e kry me 2 fitoret mira. Okej, tash dojna me rëziku shumë. Pret një pak, dojna me rëziku shumë. Po është të tjeni me që e të pak shurim? Apo, po dikë është. Kama, kuma arru ku del qëtë pika. Okej. Për mdo këta din sa ku jam mëne. Hale, let's go bro. Ma shpejt. As një pik se kam gata. Nice. Aga, nuk e me shumë gjosa ka me dështu keq së here. No worries, më sami. Për s'ko lidhje, se këta vim të on të... Oh, po këta ty për pika. Pa ma të dolla me njerë këtë karë dhe... Aga, që ta është këra dështu ekstrem keq? Më sarin, më në me marë sa ma shumë, se unë njerë... Oku. Kik një nëzë vetën, a bete? Antunia? Në, gëon i vtish, a ja, graniti ku është atë naj. Come on, bravo. Ti ka me që shpi shumë? Jo, la hecë më gëjë këshëm. Ka 4 herët, ka pa ka 4, që amë të ma shumë, bëni, ka që ka pa. Come on. Edhe që ato dhe mdo këtë pitum. Oh, kuku! Oh, God! Posht. Që ke bo, bre, që po mëjme të pas, po mëjme ti që ke bo. E ku m'kallu pointin krejt. Pikën. Koinin për mënej. Shtu mërë ke? Asi den se ka, ku jam? Ku jam ku m'hup topin? Unë du me po shumë pik s'dash. Ku, kam sa dush? O, ku pëm blishet loja, s'ku pëm e kësi. Ec, s'ja kam... Ac! Shtu atë dikon, në mdovejt. O, që ka ndolla, a ke mora? Nu s'm po një pingu hiq. A gëna, ke mor pika t'ja e mrena? Pikën ka mor këto, pikët ka mor këto. Bo këtu, man. Ha, që, këtu, këtu mrena. Aaaa! Bravo! Ku bre dite me gjuqar sa... Në ruj kesh. A mo kena fitu, bret? Okej, 17 me 15. 17 me 15, aloja fundit. 4 me fitu, 5 pik do në mi bu për me fitu. Ok, në regull, tu, ju 5 a kotra? 5, për shaj se 4 o barazim, se na i bojna 2 pik. Mireki, për me fitu, mireki. A mo dhe barazim ju krynë këty me pun, këndrej qysh. Normal, na e kena dominu. Ok. Unë me këty qëtë. Pesha, qëre? What the fuck? Për cjallë. Ok, po vërshë. Për njës në unë që atina. Për tjetërin së diko, jo. Ajde, mësët. Ka, me unë ma shpejt. Mene, mërën kojnë në është unë gjitë nërë. Ok, në në bashkë të atë kushë, në? Jusë kojnë, në cëllën kojnë në ka mërë. Së më në ndërë të këto. E mërë kojnë, në qëtë? Jo, s'ke me ikë. O ku për shëmë për i...
qe bro va. Elisoni Diko, Elisoni Diko, më selam me mor pik. Vez di ka mor sik. Okej, këto këto më mora vetë 3, domethënë. A po shanai kontu jek pik. Si ja kanë idën ku je, sik vesh largo sa më shumë ty na e merr çat dush. Mos u rri afër se çfarë ju shkove mund mes. Shko te koina që janë larg këtij. Kamon sik hajde ja pik. E ku shaf që janë afër, u shtyp se të rilo 3-ën vën. Nga e pingon, nga e pingon që tash. Për ju e shpekshër në vedin, pingo është gjda 30 sekunda, paka shumë të abën me dije ku a kundërshtari. Po jo sak, ta më vesh në qëfar drejtimi më në shumë. O, që kë! Jo, mërë qash të, qak, ja? Ashtë që të rëshket. A, i efekti, ja, vole, më të akë dhe shumë, po pëse për më rena të. Po, po, sash. O, sik, ku je abur? A? Kjo mërë shumë? Po, mërë e ka mush fotë. Qërë kë, qërë kë, qërë kë! Hajde. Edhe një e kem rejna. Ma! Eee, të shumë. Kena hup? Amo të shumë total. Qëmë ka marë, e. Aaaa, hopën krejt! Një fitore, një humbje për mu, nësi ju ka përqy si video, më të fritani me bo like, edhe rezultati s'ka ka kom bashkë në gësht, ka gja shumë nga paska nikë në fund, se pas nga dalu. Edhe kuptum që kush është me agonin hub. Po, kush është me agonin hub. Ka më dhënë si për fundim, agoni është i dop, t'i këtë, edhe ishtë ta hub lojen. Që është të bibjen akar. Për zdo rast, më të fritani me përdor kodin granit që, që është të pëma qëtë me përdor granit që, e shkruni edhe e përdarni nëse dani me ndimu. Për mes Fortnite-it kur dhe që bleni skina. Kështu që, shijem vidin nashme edhe tëng tëng. Tëng.